Rreth një nënkalimi në Prishtinë, Lidhja Demokratike e Kosovës që shkon 4-5 herë e festun, lëvizjave të vendosur që kanë tendencë me dalë edhe me përçëdnu, realisht me thonë që nuk është ndaj gjë post që kanë lyje kanë Blerinën atje. Blerin, si duket tuneli apo kalojnë veturat, është pyetja shumë esenciale. Mirëmëngjesi Arben. Si që cekë edhe te jam pra brenda tunelit të Kurrizit, këtu në lagjen Dardania të kryeqytetit, ku pas disa muajsh renovim për këtë tunel, pra më në fund pra ka arritur që të bëhet edhe renovimi i duhur dhe i saktë dhe është përuruar ky tunel para 2 ditësh, pra me 28 qershor, këtu kanë qenë të pranishëm kryetari i komunës Prishtinës Përparim Rama, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku, disa zyrtar komunal të komunës Prishtinës dhe disa qytetarë të cilët së bashku pra e kanë përuruar këtë tunel. Kujtojmë që punimet për këtë tunel kanë filluar në gusht të vitit 2024, por që qytetarët, saktësisht ata që kanë pasur biznese pra në afërsitë të tunelit, kanë qenë të pakënaqur në lidhje me këtë, për shkak që janë ankuar se Komuna Prishtinës u ka uzurpuar një pjesë ku ata i kanë pronat për bizneset e tyre. Këtu përshihet që janë edhe disa punëtorë të punu, për shkak që normalisht ju ka dashur pronarëve të bizneseve që me hap edhe një derë mbrapa, që me pas edhe hyrjen më të lehtë të mallrave. Tuneli përshihet që është një asfalt i ri, pra është një rrugë një kashe, edhe kemi edhe shtegun për biciklista. Po duket që ka qarkullim të madh të veturave që po kalojnë edhe të qytetarëve. Qytetarët me cilët kanë biseduar paraprakisht thanë që është një investim i duhur, disa të tjerë thanë që nuk është investim i duhur, disa janë pajtuar e disa të tjerë jo, por që shihet që është një investim i duhur. Desha ceku që në pjesën kur është në periudhën pra kur ka qenë edhe përurimi, kryetari i Prishtinës Përparim Rama tha që ky projekt nuk është një projekt vetëm infrastrukturor, por është edhe një projekt goxha interesant dhe për artin dhe për kulturën, kurse i pari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, e ka përuruar, e ka përgëzuar kryetarin Rama për këtë investim, duke thënë se është një investim i bukur, që tunelin e zëmt të Kurrizit e ka kthyer në një dritë edhe do të jetë një investim i mirë për qytetarët e Prishtinës dhe për banorët e lagjes Dardania. Gjithashtu desha të cekus që ky projekt ka qenë projekt mbi 1.2 milion eurosh investim. E lusë kamermanin që të më ndjek dhe shkojmë të ashetisim pak tunelin edhe të derisa ecim Blerina, më intereson, a kanë qasje tash bizneset aty? A mund të zhvillohet, a mund të kthehet aktiviteti normal i bizneseve, se kemi pasur shumë ankesa të bizneseve gjatë kohës sa është punuar realisht tuneli? Po, këtë pjesë zakonisht janë disa dyrë që kanë qasje me direkt brenda tek lokali, por që i përdorin vetëm për me punë kamionët për me fut mallin brenda biznesit, por jo me një qytetarët prej kësaj ane, sepse e përdorin anën tjetër. Po, ajo që janë ankuar, unë e di që që ka marrë dhe majerët me bu një historie në lidhje me këtë temë, edhe kanë qenë disa pronarë bizneseve që janë ankuar që janë kanë uzurpuar një pjesë të pronës, këto edhe kanë pas pak më të vështirë. Për shkak që është desh me uzgjeru rruga. E qartë, po. Kam parasysh. Mirë, faleminderit shumë për këto lidhje, se edhe interneti aty nuk është më i miri, mund shumë edhe do të ketë probleme. Ti do të zhvendosesh tek ajo zona tek Ulpiana ku a ditë